Godina e parlamentit ishte sërish sot rrethuar nga forcat të shumta të policisë, të cilat kishin bllokuar dhe hyrjet e rrugëve anësore që të çojnë drejt tij. Ndërsa në sallën e si seanca jashtë, opozita ishte grumbulluar në protestën e radhës. Për afro 4 orë mbështetësit e saj qëndruan para hyrjes qendrore me thirrjet për largimin e kryeministrit Edi Rama. Edhe këtë herë nuk munguan momentet e tensionit, ndërsa pati disa përpjekje të përsëritura të grupeve të protestuesve për të çarë kordonin e policisë. Në ndryshim nga protestat e mëpashme, këto përpjekje u sprapsën pa patur nevojë nga përdorimi të gazit lëkësjellës. Nga selia e parlamentit, manifestuesit marshuan drejt drejtorisë së policisë së Tiranës, në hyrje të së cilës sërish ishin të arrestuara forca të shumta të rendit. Disa nga udhëzuesit e opozitës u takuan me drejtuesit e policisë për të kërkuar lirimin e një grupi të rinj të ndaluar gjatë paraditës, ndërsa u përpoqën të kalonin një nga rrugët e bllokuara nga policia. Protesta shënoi fundin e saj në oborrin e selisë së Partisë Demokratike, ku nën kryetari Edi Paloka tha se nuk do të ketë asnjë forcë që të bllokojë rrugën e saj për një demokraci të vërtetë. Për ata që mendojnë se stabiliteti ka më shumë rëndësi se demokracia, nuk do të ketë asnjë ditë stabilitet për këtë qeveri të krimit, derisa demokracia të rikthehet në Shqipëri. Nërsa opozita protestonte, gjatë ditës parlamenti vijoi punimet në sallë. Në fillim të seancës u bë dhe betimi i 3 deputetëve të rinj nga listat e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim. Njëri prej tyre, Rak Gjoni, u sulmua në mëngjes teksa ditë nga banesa e tij nga një iri i cili hodhi bojë në fytyrë. Zoti Gjoni foli për një sulm të porositur duke shtuar se ai dhe ajo që e kanë porositur këtë lloj sjellje rrugaçërie rrugësh, duhet ta dinë që un jam këtu dhe kam ardhur të betohem. Dhe nuk friksohem në asnjë moment për këtë lloj destabilizimi që ata po përpiqen të mbjellin në vendin tonë. Unë jam këtu që të përfaqësoj të gjitha ata të rinj, të reja, pozitiv, prindër fëmijësh që kanë shpresë që ky vend mund të bëhet. Deri më tani janë 14 kandidatë nga listat e partive të opozitës që kanë marrë mandatin, ndërkohë që edhe 3 të tjerë kanë nisur sot procedurat. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.